الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد الله عز وجل أفلن درم بريتي فعل ذنديم كركم Salavatet dhe selamet ja dërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falënderojmë dhe madhërojmë Allahun azza xal për mirësitë dhe dhuntitë të mëdha që na i ka dhënë. Dhe njëra dhe më e madhe prej tyre është dhuntia dhe mirësia e Islamit, e pastaj në radhë vije edhe mirësia dhe dhuntia e asaj që ne jemi umet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur themi umet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kur ne në këto ditë përmendim emrin e tij, na kujtohet një datë. Na kujtohet një ndodhi, na kujtohet një histori që është fort e ngjitur me emrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sot jemi 25-ti i muajt dhulhijgje, viti 1433, si pas hijrejtit. Para 25 ditve, e 12 mujve, e 1433 vjetve, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e la shpijen e vetë edhe u nis prej Mekke për në Medine. Kësojnë shëriat i thënë hijrat, kësoj punë musliman që i thënë hijrat, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam braktisi shtëpinë e vet, braktisi pasurinë e vet, braktisi familjen e vet, edhe çka e mor udhtimin prej Mekës për në Medinë. Që do me thonë, edhe 5 ditë është hijreti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se me të parin që i bie do të xhumon e ardhshme ose tentë në ardhshme, është dita në cëllën ditë do të të pengameri sa osënën para 1434 vjetëve është njësë prej Mekës për në Medina. Unë me qëri me zjeda këtë temë për këtë gjumon, përsa këse gjumon e ardhshme më vëdëtjemi i pare apo i diti i mujtë Muharrem apo mujtë parë si pas i zhrejtit. Pyte është se sa prej muslimanve jatë vendishëm se në këto ditë është i zhrejti i pengameri sallallahu alaihi wasallam. Sa prej muslimanve ka njohuri dhe informata rreth hijrëtit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse ndodhi ajo? Si ndodhi ajo? Arsyet, shkaqet, dobit, mirësitë, prova që i ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Shkak i kësaj hijrëti ishte do të thotë shtypjet e mëdha që filluan mi bën mushrikt kundrejt pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe shokëve të tij. Për çdo ditë mushrik do të bëjshin presione më të mëdhoja e më të mëdhoja ndaj sahabëve pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilët presione synonin një send që pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ta adopsojnë, duke ia larguar njerëzit rreth pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga feja. Me presione do të ekonomike, me presione do të sociale, me presione do të me dhunë dhe kështu me radhë. Gjitha format i provuan kundrejt shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe një pjesë e shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sahabëve, vinin dita e ditës kërkonin leje prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që më shku prej Mekës për Medinë, që më largu prej Mekës për Medinë. Për shkak se do të thotë dita e ditës e kishin hallin më të keq e më të keq. E një ditë prej ditëve erdhi edhe Ebu Bekri radhiyallahu anhu. Thaja Rasulullah më jep izën që me shku në Medine, që të largohen prej Mekës. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, "La ja Ebu Bekr, ba'd." Jo, tha Ebu Bekr, prit tha edhe pak. Ebu Bekri e kuptoi mesazhin se frikë ka me bo hijret me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. E mushrik kur i morën erë kësaj pune, thanë, "Ki pejgamber, ki Muhammed, për ditë është duke u forcuar më shumë e më shumë." U të bun, u mledhen në shpinë e cida shpia e kishtë e emrin Darun Nedwa, shpia e konsultimit,
Shtëpia e cila ishte në pronësi të Kusaj ibn Kilabit. Kusaj ibn Kilabit, që ishte domethënë mushrik. E Kusaj ibn Kilabi i mbledhin shtëpinë vet. Edhe fillun me bën një mbledhje se çka më bën me këtë Muhammed, çka më bën me këtë njeri. Aty u dhan tre propozime. Propozimi i parë që u dha, than, kina mi dhon izën me shku Muhamedit prej Mekës për Medinë, edhe ne shkoj edhe ne të largohet me gjithë shokët e vet, ne të na rahatojë neve. Rahatohemi pi sherit, pi telashëve, pi problemit që është duke na pru këti ki Muhammed. Çfarë telashë, çfarë problemi ju bike Muhamedit sallallahu alejhi vesellem atinve? Veç pse i thëkje, e një abudullaha wa që të një butagut. Veç i thëkje, adhuron e Allahin edhe mos i bëjnë një shirkë Allahut. E ato më shtri këto fjali konsideronin qka telashe, problem, fitne, thëshin. Thëshin telashe dhe probleme dhe fitne është tuk e pruki. A për nga me i sasërën, veç u mi thirke në fej, kur gjoma te i për. Veç u zëkja adhuroni Allahin, besoni Allahun, largoni arame, largoni shirkut. Propozimi i dytë thanë ja. Për nga meni, sa se në më thonë, këtë Muhammed, kina me marë, kina me burgos, edhe nuk kina me liru prej burgi deri sa të vdese. Kina me marë që ti me një vend më shelë, edhe kur nuk ja qelë mi derin deri sa të vdese. Propozimi i tretë, që vike prej e bugjehlit, Ebu Gjehli tha, ja, tha, kina me vra. Mësë mirë dhe kina me vra. A ma tha, ja, me vra një njërë. Kështë një shejtoni si e mësoj. Tha, kina mi thirë kretë kabilet që janë në Mekë. Edhe për gjdo kabilet kina me zjedhë ka një djallë të fort. Kina me edhonë ka një shpatë shumë të mprehtë. Edhe kina me i thonë kretëve. Kur të mëshojni Muhammedit, kini mëshu kretë së bashku. Pse, që mësë me mujtë me alon fajë njonit. Që mos me mujtë familje për nga mirë nësësare mu hakmarë të një njërë. E kështu dhëtë kur bon këtë kabilët, atër do më dhëmë si cëna kabilë është fajtore, edhe kabilë për nga mirë nësësare nuk ka mundësi më me luftu me krejtë. Edhe qka kanë mu borë azi me pagesën e gjakit. Skanë me mujtë me marë hakmarje. E atyn me gjithë thotë për nga mirë nësësare më ishte thotë një njëri prej neqdit, thotë pjesën që i bjen aton ka Iraku, edhe një pjesë që bjen brenda Saudis dhe të të jashtë Riadit në tonë, krye qytetit Saudis, një njeri që vike prej atjet e kishte marë formën e shejtanit. Dhe dhe shejtan në formë të njerit ka ardhen. Edhe tha shejtani, tha, qka me bindjet fort, tha Ebu Gjehli e tha fjallën e vërtet. Ki tha propozimin e ka qëllu. Tha kina me vra, a ma tha jo një njërë, kina mi mbledhë që shtu si përmenda, prej gjdo kabile, ka një djallosh të ri, i cili ka mi mshu, si cili ka njëherë për nga meri sasënëm, që mos me mujtë me alon fajnë, do të të një njërë të caktumë. Edhe thotë Allahu Azrajel e përmenë këtë ndodhin Kur'an dhe thotë, wa idh jem kuru bike ledhine keferu, li usbituke au jaktuluk, au jukhrijuke, wa jem kuruna, wa jem kurullah. Wallahu khairul makirin. Thot edhe o Muhammed, thot o ti pejgamber, përkujtoje rastin, përkujtoje ndodhin kur Mekasit bënin kurtha për ti. Xhamat, nëse ka mundësi mesin e xhamisë lironi, që të ketë mundësi ka me hijë xhamat. Lënë në korridor të lirë që të ketë mundësi me të para xhamat. Edhe i thot o Muhammed, përkujtoje thot rastin dhe ndodhin kur mushrik të Mekës u patën organizu që ti me të bo kurtha. Por do të thotë këta e banin mushrik ata të cilët nuk i zinin besën Allahut Azza wa Jall. Li yuthbituk au yaqtuluk. Thotë ata, ati falin ose me të zonë peng, ose me të vra, ose me të përzon me të dëbun nga shtëpia jote. O jem kuruna, o jem kurullah. Thotë o Muhammed Mosharo, ata bajnë kurtha, ata bajnë hile, ata bajnë dalavera, ama Allahu Azzajal u akthen kurthat. Wallahu khairul makirin, e Allahu është kurthtari më i mirë. E Allahu është krijuesi atinve dhe jote. Din më së miri se si me bakthi kurthat atinve që ti me të mbrojt nga sherri i tyre.
që ty me të mbrojt nga zulumi i zulumqarve. Edhe Allah Azza wa Jalla këtu tregon ndihmën e Allahut subhanahu wa taala kundrejt pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe një ditë prej ditëve, thot Aisha radhiallahu anha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam erdhi me një kohë në cilën kohë kur zvike tek ne. E thot kur e pa shpejtohem i kallëzu babës tij me Bubekrit. Dhe i thash, o bab, vjen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E Bubekri e kuptoi. Tha, fidake bi ebi wa ummi ente ja Resulullah. Tha, ja Resulullah, të qof shafal unë dhe gjdo sen që kam për ti. Qof shafal me gjdo sen që e posedoj, i gatshëm jam për ti. Tha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Ebu Bekër, erdhë vakti, banë hazërlikin që të nisim dhe të largohemi prej Mekës. Ebu Bekër radhiallahu anhu, qysh më herët i kish blejt dy deve dhe të shumë dallume dhe shumë dveçume, të cilët ishin të veçume, në cilët do të hipte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe fillun me bo organizimin se si kanë me hik prej mushrikëve të Mekës. Që do me thonë, muslimani kur donë me hik prej zulumit, nuk banë me thonë në jam në hak, edhe graj si të mush, ja, du të mund dalë me bo plan, me bo strategji që mu largu prej zulumit zulumqarve. Nuk banë me thonë në jam drejt e Allah o ka me mrujt mu, ti më bështetu në Allah, ama meri sebejvet, meri shkacet. Për nga meri sa osëllem bonim ledhje me Ebu Bekrin radhiallahu. Edhe qka vendosën ati, pse? Për shak se para deres për nga meri sa osëllem kishte roje, të cilët e pritnin për nga meri sa osëllem që dalën nga shpia e ti edhe me vra. E para kësoj për nga meri sa osëllem, qka boni? Në shtratin e vetë e vendosi Aliun radhiallahu. Sa o Ali, flej në shtratin tem, mlohu me mlojën teme, mlohu me qejbën teme, ma që mlona unë, që mushti kur të shofin të mendoj se unë jam, të mos kënë shqipe se kumë hik. E atër për nga mbiri sallallahu alaihi wasallam mërë dhe thot në dorën në ti një grusht dhe edhe e gjujtë në bikryt e atimve djemve të sëtë e runin për nga mbiri sallallahu alaihi wasallam që qka që të amshele syt tregim të sëtën tregim dhe thot përmendet në surët u Yasin. Thot Allahu azza wa jall, wa ja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Sa edhe ne atimet që qëndronin para derës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ju banëm perde para syve, wa min khalfihim sadda, edhe mas shpinë ju banëm çka perde që mos shohin, fa ja'alnahum la yubsirun, edhe i banëm që të mos shohin vetëm për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që të kalojë rahat. Edhe i tha Aliut radhiallahu, a xhamat, këto hapni sy të mirë, mësone dhe mane mend këtë mësim. Tha o Ali, sa nuk po të lutu se kam nevojë për ti. E as pse ju tutna mushrikëve. Tha po të lutu për një send. E manetet e mushrikëve Allah i ka mon. E po të lutu që mas 3 ditëve e manetet tua kthesh prapë mushrikëve, që të mos dihet dikush ndërkohë me marr vesh se si jam unë shpjem i vjedh. E masani të thënë se pejgamberi Muhamedi vjodhe. Këshirni qëfar kujdesin da e manetit. Edhe këshirni se qëfar besimi kam pas mushrik të Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kretë që kam pas parët, faktikisht akon bonka e mushrikve në atë vakt. Çdo sen që kam pas me vlerë dhe çmushme e kam pas në shpinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ai kur e ka jetën në rrezik, kur i rizikohet pasuria, familja, vrasja, atentate, ai gajla, ditë qka e ka? E ka gajla e manetin e huj që e ka marrë në shpinë e vetë. I thotë Ali, mas 3 ditve, këto e manetit kimi akthi si cëllit në shpinë e vetë. Kjo është e filonit, kjo është e filonit, kjo është e filonit, kjo është e filonit. Gajla e ka e manetin e huj. Edhe pse janë konë mushrik, edhe pse janë konë jo musliman, e maneti është e manetë. Muslimoni nuk traston kur e manetin e ti. Edhe në qoftë sa të manet e ka marrë prej një jo muslimoni, prej një Macedoni, prej një Sërbi, prej një qka dush thuj. Muslimoni ka e manet, ka besim, e ka besën. Edhe në hamdullat, ki e manet është edhe pjesë përbërse e kombi ton. Fjala bes është ditë të këshqiptar dhe ditë dherin ditën e sodit. Se qka dhe me thonë, kur dikujt ja jep besën, pa marrë parasysh se qfar pune është ajo. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam
I thot, ja, Ebu Bekër, thot, do të nisemi prej këtu hit, dhe thot, ka pjesa e Minas. Kusha konë në haqëdhëke ka pa Minan. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, masje e hudh atë zadhën kryte e tyre, kur vjen një mushrik, thot, a dini se ka hik Muhamedi? Thot, ato thënë, jo, këto është, jemi duke për cilë. Thot, ju ka gjujt dhej në kryte juaja, top, dhe thot, që ju të mos shifni. Edhe ata kure më uli kryn, me të vërtej, dhe thot, ka pas dhej, në bikryte tyre, apo dhe thot, pesak që e ka gjujt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në bikryte tyre. Që Allahu azhajal të amshele sytë. Gjëmat, hesni pak më parë nëse kam mësi. Shumë ka vend për parë, shpras të gjamia. Falni që po e shetësoj po, ta mush mi gjamin. Atëherë dhe tëtë për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem drejtojt në drejtim të Minës, që i bjen kështo. Këto ndë e kam printu hartën e hijretit për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, mas namazet kush donë, ka mundësi marë dhe me kopju, që me dit. Dhe tëtë kjo vija që është këto me të portokal, është dhe tëtë vija ka ka shku për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem në hijret. Kjo udha e kuqe që është këto, është hudha e zakonshme që udhëtarët kanë udhëtu prej Mekës për në Medinë. Pejgamberi sa sam vetë sa shkon drejt, ka shku ka bo rreth. Prej këtujt ka shku do të thotë në pjesën e majt të Mekës ka Minaja, ku do të thotë aty ka mundsu me hin shpellën Nur, që i thon shpella e dritës. Kur pejgamberi sa sam vendosën shpellën e dritës, aty qëndron 3 ditë. Pse? Për me hub tragin e vet. Ndërsa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me vete e ka kënd vetëm Ebu Bekrin radhiyallahu anhu. Edhe Ebu Bekri radhiyallahu anhu kishin në mirë. Merr me vete domethënë devet më shtrenjta që i ka. E merr krejt pasurinë me vete që i ka. Çdo sen që ka merr me vete. Kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i thotë çka ke lënë në shtëpinë tonë, thotë va kom lënë Allahun dhe pejgamberin e tij. Masë është të thire e zoni, do të vazhdem ligjeratën gjumon e ardhshme. Allah koftë razi për sabrin, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.